Rozana Radi, ke denigruar vajzat shqiptare në këtë. Brenda dhe jashtë. Po për ne. Ke qenë motra mos ik për kokë të motrës mos ik. Ajo është shumë e shtirur. Ama, o e shifsha kjo, o zoti motra. Dram, dram, Ku t'ja dram. shet kjo? kjo? Është e shtirur komplet. E, ku ku t'ja shet kjo? Dram. Para dy ditësh e shau, ça s'tha për U të e dy. shplau me para tre ditësh. Ti e kshu e, ti e kshu e, ti e kshu. Shpirti motrës mos i ka më. Po e dojo se do të mbaj lojën me ata të dy. Iku loja. Sepse një rob, është shumë logjike. Unë kur du të hiki, du të hiki nga shtëpia, kushdo qofsha, do marr 5 njerëzit që rri vetë. Do marr ambe, do marr tjetrin, tjetrin, disa puna, po du me dalë, ju takoj dhe mirë pafshim. S'kam se mbledhëm 20 veta do, për ta bërë dramatike. Po nuk e besoj njeri, more, se unë e takova për efektin e kamerave. I bëja qejfi. Po dy Që ai pika do me lot. të taku ty, Po po pse ai si se po ndore dy takoj. pika lot? Ha? Pse si ndore dy pika lot? Nga ti ngjyrja. Po nxjerrim nga Nga të vesh. duar, po nga ne vesh me një gjë.